Mirëmëngjes, Rezia, do të bjen dhurata sot nga qielli? Mirëmëngjes. Unë fakt, bonatu, shumë urime. Faleminderit. Bashkojmë dhe unë urimit Ermalit dhe të stafit televizionit, edhe 100 gëzosh për herë me njerëzit e tu dhe unë e di që këtë ditën e sot dhe u vesha dhe unë kështu. U vesha edhe kështu bukur, ëh? Si. Bravo. E respektova. Mirë, më fal Rezi, po kështu duar bosh keni ardhur besoj. Duar bosh keni ardhur. Jo, jo. Ne ardhur duar plot. Në studion ne, nuk jemi okay. Dot. Se se me këtë rast përfitoj edhe unë, jo se absolutisht, absolutisht. Do merrem Ermali me këtë sektor sot. Të dash, në rregull. Po dashur miqtë hyrja, po. Parat i mirë ai, e ke arsyesh atë humor? Po, po, ja kam mirë besuar me shumë kënaqësi. Dashur miqtë hyrja e RTS-s Krau Majt, kam bërë gati magazinën, i presim dhurat të gjitha sot. Atë Rezi çka kemi sot? Vazhdo një jetë i stabilitet, po ndjekim detajet sërisht edhe për të gjithë teleshikuesit. Na ndiqni, jemi në këtu në valët e televizionit shqiptar për të informuar si do të vijojnë kushtet atmosferike dhe vijon të ketë një stabilitet të zgjatur dhe nuk priten ende ndryshime jo vetëm në Ballkan dhe në pjesën e territorit Shqipërisë, por në të dy tretën e kontinentit të vjetë europian kemi një stabilitet të zgjatur, janë krijuar dy qendra të fuqishme të presionit të lartë në pjesën e Evropës si perëndimore dhe zonën qendrore, por jashtuar në detin jon kemi një qendër të dobët të presionit të ulët dhe vetëm aty kemi prani të rreshjeve të shiut dhe jo stabilitet. Por pjesa më e madhe e Evropës vijon të mbaj larg fenomenet dhe të shkaktoj një anomali të theksuar edhe në këtë fund janari. Por edhe dita e sotme ka nisur shumë e ftohtë për shkak të rrymave ajrore të ftohta kontinentale të cilat kanë zbritur dhe po mbajnë pjesën e territorit të Shqipërisë edhe duke shkaktuar temperatura të ulta, ngrica dhe akull. Mëngjesi është i kthjellët, mjegulla është fenomeni kryesor në jug të vendit, në zonë pjesërisht përgjatë luginave dhe kjo është shoqëruar dhe me rënien të temperaturës. Temperaturave minus 4 në skajin jugor të Gjirokastrës, minus 6 është në zonat e thella malore, minus 1 në kryeqytet, por në aeroport në Rinas është regjistruar minus 5 gradë, pra për shkak të këtyre masave ajrore të ftohta. Gjatë ditës do të kemi vranësira të pakta me një rritje të temperaturave, pasi kemi një kontrast të fortë të vlerave termike nga mëngjesi krahasuar me drekën. Gjatë drekës do të ketë rritje të temperaturave në zonat malore, do të jenë rreth 7-8 gradë deri në 14 gradë në pjesën perëndimore. Edhe në Kosovë kemi këtë lloj situatë atmosferike, moti është me mjegull të ngrirë për shkak të temperaturave të ulta, ngrica dhe akull. Gjatë drekës do të ketë vranësira dhe mjegulla dhe smogu i cili rikthehet në mbrëmje. Temperaturat janë regjistruar minus 3, minus 4 grad, por dreka do tjetë sërisht e ftohtë, rreth 2, 5 grad maksimumi parashikohet jetë në zonën e Gjakovës. Edhe për ditën e nesërme, pra dhe janari do të përmbyllet pra me këtë motin e thatë dhe me temperaturat ulta në mëngjes, por gradualisht nesër do të kemi hyrjen e një masë ajrore më të ngrohtë nga mesdheu në pjesën jug perëndimore. Kjo do të na favorizoj një rritje të vlerave maksimale, por edhe në mëngjes do të kemi një tendencë rritje, por sërisht edhe nesër do të jetë veriu kryesisht me ngrica dhe me brym për shkak të vlerave të ulta, minus 5 parashikohet në Peshkopi në mëngjes. Por gjatë drekës do të kemi rritje 14-15 grade dhe na pret vetëm një ditë me diell, mbetet mjegulla dhe smogu do të mbeten fenomeni kryesor. Por edhe fillimi dhe javë pare muajit të shkurt, i cili tashmë futemi në muajin e tretë të dimrit, parashikohet të zgjatet dhe të kemi ende larë kreshet, pra do të nisi that, por do të kemi rritje të temperaturave. Do të shojmë në mes të në dhe ditën e parë do të rikthehen rreshtet, por të gjitha do të mbeten për të rikonfirmuar çdo mëngjes këtu me Ermalin dhe me Valbonën në informacionin e parë që kemi lidhur me kushtet atmosferike. Faleminderit Rez. Faleminderit juve, vazhdim të mbar, sot bora është dita jote. Shijoje dhe Ermalin të shofi në fund ditës sa do mbledhi. Un po iki fare sot nga studio. Mirë do i bie kam përshtypjen. Sot do të nxjerrim në ankand. Faleminderit Rezi. Faleminderit, vazhdim të mbar. Faleminderit.